Po se jam njëra, se s'kam pas grup. Ore, se s'kam pas konflikt. Ne vetëm se ngritëm dorën, se ngritëm dorën që kishe mendime të na po grup. Ne në po të grup, se ku po luftoshe për Julin. Se po luftoshe për Julin. Se po luftoshe për Julin. Se po luftoshe për Julin. Kur u lidhëm pra që stalat me hynë banjo. Po sepse nuk e lini ty, a ishte loja, ore. Po loja më thua ishte në grupë? Po që më thua, ore. Po loja në ishte grupë? Po loja në ishte grupë? Se si bëhe jo, blak. Se nuk jetë anjë. Nuk i bëhe jo, blak. Romeo, pse nuk jetë anjë. Pra dhe ishte grupi se dhe loja. Po qësi si e kime rinjë. Se nuk jetë anjë me vajza si s'ke qenë. Me rikën ke qenë shumë i lidhur në shtë. Po, unë për shumë mendime që kishë për para për Romeo si kamo. Nuk e qenë shumë i lidhur në shtë. Loje kemi bënë një bashkë. Kemi bënë një muhabet loje. Do bëri një pyetje. Dhe po të them, po të them dhe gjën tjetër. Tek si do të besoj ty dhe s'mos besosh ti. Po pra, po ti më thua se reagon njerëzit për ty. Po loja një pikë tjetër se do reagoni dy ditë brapa. Po ama ti s'mos ta bësh një pikë tjetër, mund mendoj se do të një mendim me Julin. Po se më lolle manzore këtë fytyrë. Po zonë, se po më thotë zinxhiri, ma dëgjoj, te zinxhiri, te zinxhiri. Po Rikja, a është grup me mua? Te zinxhiri. Rikja është grupe mua. Unë mendoj. Tu ai të vërtetë. Tu e vërtetë, siç e mendon. Kontakt me mendimin the. Më dëgjoj më zonë. Më lini ta flas ti. Ti po të them ti çka ke dëntuar. Ti ke dëntuar të marrës, më dëgjoj, do më lësh të flas apo? A është grupe mua po jo. Li, po dua ta analizoj. Jo, po jo, pastaj më dëgjoj. Po jo, më dëgjoj, më dëgjoj. Unë mendoj se Rigen, ti ke dashur ta marrësh 2-1. Si? 2-1. Kush është 2-1? Se Serika të vjen në paket bashkë me Rozën. Dhe ti Rozën, më dëgjoj. Ma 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 dëgjoj. Nuk kanë mendimet njëta asnjëherë. Ma dëgjoj. Ma dëgjoj. Ma dëgjoj. Ma dëgjoj. Por ti të themi gjë, që Rika po reziston. Për Rikja po reziston. Rikja, sa herë kam dashur të morrë ty me të bën. Rikja po reziston. Po më mendoj se po reziston dhe kjo është Romeo, mos zgjënjet. Dhe unë dua të them se Rikja nuk ishte në tavolinë. Je të zgjënjë. Sepse ajo pranon që si kam bërë si një mohabet till. Po plako më dëgjosh, po nuk po ti çfarë preto, çfarë preto thua si njerëz që hajde në grup. Po mirë, fal, atë fal një sekond. Çfarë mohabet janë vënë plak. Mirë, okay, një sekond. Do të shumë të përdor Rikja. Heti Baci ka shumë, ka 99% gjërave i mendon si unë. Është grupi mu? Jo. Sepse ta them unë, sepse e di më dëgjoj, po më dëgjoj ndryshe. Jo, e di, jo, nuk është ndryshe, jo. E di më dëgjoj. Gjithmonë çu ke lëvërti, çu është ky, ku si ecën më të flas apo jo? O zëmra të flas, ta dalloj kush grupi po them prapë. Prandaj po them te ty, ti je në tentativë. Kush grupi? Grupi është në momentin që po ky ka debat, hidhen për këtë. Po është edhe Edi. Është edhe Edi. Është edhe Edi me meritorin. Është edhe Edi me tjetër me tjetër. Ti ke një mendim kundër Julit dhe unë mendoj ashtu. Po le të grupi do të vinë në tërë. Po se ashtu e mendoj unë, po. Po nuk është. Ah, okay, më raport me ty zotë. I lever disa shoq. O Jul, i lever.